Keni dëgju për Imam Ahmedin, njëri prej katër mezhebeve. Ky njeri në fund jetës, mas ju bo plak, e murën burg. E murën burg. Shteti e murën burg. Shteti Islam. Edhe e rajtëm deri sa o konë të dekë për të rejmës. Ja kanë hekë petkat, ja kanë qelë shpinën, edhe e kanë rejtë sa kanë mujtë. Vëqë për një lafë, se se ka thonaj. Me thonë Kurani a i kryum, e ju nuk ka i Zotit. A i ka thonë jo Kurani a i Zotit, nuk a i kryum. Që për të përcita. Që ki njeri shka e rejfi, e kishtë e emnin me mun. Pastaj mu atasim. E më fun, ato ishim vazni. Ato ishim vazni, këto krijetar. E më fun arë një api vaznive, ma i but. E kishtë e emnin Mutawakkil. Mutawakkil. Ki i tha, unë e të liroj hoq. Shko, ti mire ke pas, këto gabime kam pas. Edhe unë ndryshu mu abeti. Arë njeri të shpia Imam Ahmedit. Tha o hoq, du me të vetë dishka. Urdo, tha këtë motësimin, i cili të rejfi tyje. Po du me përdo një pytje. Shiko mas i kanë rejf, a konë të dek, dhe ka deka i më fund bëjatë në dhimtave. Ka thonë, aja ban halal. Aja ban halal. Me tarë puna. Shiko që ka thonë. Sa i përket për muë, s'kisha pas që e fëmi në gjenem. A haj me zotin të qyshë, që të mirë dhe vesha që. Dhe mua thonë, Imam Ahmedi, shka po thotë? Mu konë që a i lahët me Allahin, edhe më thotim, Allahu mu, vishë të ti ka me Tahmet, a pe liran, unë e liroj. Edhe ka thonë një fjalë të madhe cila shkruhet me sa dush pare. Hithë, shka thu që e ka qmimin, qa që e ka, shumë e ka. Shka tha, a tërë, sa e thu që ti të thonë, o imama, halal jabana? A tërë shkrysht tha, tha e shka fitoj une, si ti një a i në gjenet, mune shka fitoj. Nëse une i në gjenet, nëse na i në gjenet, Allah na mundë su më bëllë gjenet li. Shka fiton ti si njoni ka i në gjenet? Shka fiton ti? Kusha më shfiton? Jo ti fiton mi bo me nxerdi kam për gjenemi. Apo, disa njerës menojnë se sa ma shumë a gjithë që ti a i menojnë se ati shtinja ato, apo? Jo ti sfiton kur gjo. Qikosh ka tha Imam Ahmedi? Sa i përket mua? Pa im ka re, s'ka lidhje. Ka t'ka ras kapit, s'ka lidhje. Tha sa përket mua, më konë që me Allah në drejtovo taj për mune ti një gjenet. Kjo është ajo shka e boni ata imam. Këto njerës u banë një mama kështu. Ti a falë edhe një senin që me logik thu. Jo, kjo zbanë mu falë. Mirë po ishin eduku dhe kishin pi uj nga burimi i pastër i Kur'anit dhe Muhammedi sallallahu aleyhi sallam.